Katër shtetet të Ballkanit Perëndimor, Shqipëria, Kosova, Bosnjë-Hercegovina dhe Serbia janë përfshirë në projektin YourJob me mbështetjen e Karitasit Austriak. Projekti YourJob ka për qëllim mbështetjen e të rinjve të talentuar të këtyre shteteve që të zhvillohet. Drejtoria e Karitasit Shqiptar Juliana Reso tha se në 3 vite janë ndërmarrë një sër projektesh për të ndihmuar të rinjtë që të qëndrojnë në vendin e tyre. Vitet e fundit, fenomeni I largimit nga Shqipëria I të rinjve po kthehet në një trend shumë shqetësues. Dhe një kohësi shumë e trishtueshme për ardhmen e vendit. Programi si Your Job po ju ofrojë mundësi shumë konkrete të rinjve shqiptar, sidomos në zonat Shqipërisë, si Shkodër, Vaudejës, Rrëshën, Lezhë, Kurbin dhe Kamës, duke u dhënë mundësi të marrë një profesion, të integrohen në tregun e punës, si dhe të ngrenë iniciativa punësimi personale. Ministre e shtetit për sipërmarrjen Eduna Bilali deklaroi se të rinj gjithnjë kanë nevojë që të mbështeten, ndërsa bëri të ditur se në Shqipëri projekti YourJob përfshin edhe Shkodrën. Të rinjt duan mbështetje, orientim, mentorim edhe politika incentivuese. Përgëzoi veçanërisht nismën YourJob, e cila ka ndërmarrë në zonat e Kamzës, Lezhës, Shkodrës apo Kurbinit, zona ku faktikisht ka të rinjt të talentuar dhe me dëshirë shumë të madhe për të angazhuar, por një dëshirë disproporcionale me mundësitë që ofrohet në këto vende lokale. Të rinjt janë ata që mund të shpresojmë që ardhja sjell vazhdimin e progresit në vendin tonë. Ambasadori I Austrisë në Shqipëri Christian Steiner tha se projekti YourJob që ndihmon të rinjt ka rezultuar I suksesshëm. Projekti është një sukses shumë I madh, e gëzojmë që mund të inaugurojmë sot fazën e dytë, I cili unë kam vizituar pikërisht në Shkodër. Drejtori I Karitas Kosova, Alfred Pietri, tha se përmes projektit YourJob ofrohen mundësi të reja për të rinjtë. Që ofrojmë më shumë mundësi në vendet tona, sidomos të rinjve që janë potenciali më I çmueshëm që ne kemi. Dhe ne po tentojmë që përmes këtyre projekteve të ofrojmë mundësi të reja që të rinjtë të zhvillojnë aftësitë e tyre dhe të jenë pjesë e ekonomisë dhe e tregut të gjerë në mënyrë që të gjejnë veten në vend dhe të japin kontributin në vend. Po ashtu ofrojnë shërbime edhe për të rinjtë serb që jetojnë në komunat e veriut të Kosovës përmes zyrës sonë regionale në Mitrovicë. Sigurisht ne nuk bëjmë asnjë përjashtim në asnjë bazë, qoftë etnike, religjioze, gjinore apo racore. Projekti YourJob ka për qëllim fuqizimin e të rinjve në nevojë duke mundësuar aftësimin personal dhe profesional të tyre dhe dhënien e mundësive për të dalë nga varfëria në mënyrë të qëndrueshme.